Ishte një nga aktore dhe këngëtarët më të njohura shqiptare, e gjeni do të se Nërtila Koka, e lindur me brezin e vitit 1966 në Tiran, një këngëtare mjaftë të njohur shqiptare. Kur nërtila Koka këndonte, shumë prindur u në emrin në saj, foshnjive femra të lindura në ato vite. Një vajzë e bukur dhe me një zë të ëmbël, ajo u bë shumë shpejt një nga këngëtarët më të dashura të publikut. Nërtila nisi karrierën e saj në moshën 17 vjeçare, moshën në të cilën arriti dhe suksesin e saj të parë. Debutimi i saj i parë në koncertin e Pramberës në vitin 1983 u kërërzua me fitore duke marrë dhe qmimin e parë. Po atë vit, në festivalin e këngës në radio-televizionin shqiptar, kënga që ajo këndoji me gëzim qelen, qelë si dashurie, mori qmimin e parë. Një vit më pas nuk do t'i mungon të përsëri skenave të kompeticioneve muzikore, duke marrë një qmim të dytë në festivalin e pramverës. Një nga këngët më të dashura është ajo që këndoj me David Tukicin, sagapo, e cila edhe sot e kësaj dite kam betur si një refren i jetës të përdiqme e që shumë një rëzuz gjënë nostalgjina sa i kohe. Nërtila përveç se një këngëtare e talentuar dëshmoj se ishte edhe një aktore zonja. Ajo ka luajtur në filma si Duaje emrin tënd apo telefoni i një mëngjesi. Largimi saj nga skena ndodhi pas viteve 90, kur ajo për shkak të punës së bashkëshortit të saj u largua jashtë qipëris. Duke provuar një eksperiencë jetë në vendet të ndryshme si Suedi e deri në Japoni. Për publikur shqiptar, ajo do të mbetet e njëjta vajzë simpatike që i këndon të aq ëmbël dashuris. Ditët e sotme këngëtarja njohur e hitit të viteve 80, dy gjizime në një ditë jeton prej kohësh në Suedi së bashku me familje në saj. Për publikon dhe dashamirësit e saj shqiptar, nërtila koka, si një vlogere u shqimi, prej kohë me antë një kanalit të rinë në YouTube prezenton recetat të ndryshme gatimi. Pavarësish se është larguar prej vitesh nga skena muzikore shqiptare, duket se tek nërtila nuk kanë ndryshuar asgjë në pamje.